Qeveria e re mori vendimin për shkrirjen e disa ministrive, por gjithashtu mundësoi që 2 apo më shumë institucione të tilla të bashkohen në një, duke bërë që ministrat përkatës të kenë në duart e tyre miliarda lek më shumë se sa ishte parashikuar. I tillë është rasti i ministrit Arben Ahmetaj, i cili do të jetë në krye të Ministrisë së Financave, e cila tashmë është bashkuar me atë të ekonomisë, ndërkohë që edhe sektori i punës që ishte nën varësi të një tjetër ministrie do të menaxhohet nga Ahmetaj. Kështu, në dorë të Ahmetaj do jenë 7.7 miliard lek të parashikuara për financat plus, një pjesë e buxhetit prej 1.8 miliard lek i Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Turizmit për drejtimin e ekonomisë. Kësaj shifre do të shtohet edhe një pjesë e fondit prej rreth 146 miliard lekëve të ardhura të Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, buxheti i së cilës për vitin 2017 është parashikuar 76.1 miliard lekë. Së bashku me shpenzimet që financohen nga të ardhurat kontributive, buxheti i Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë arrin në vlerën 146.3 miliard lekë, po kjo ministri po shkrihet ndërsa sektorët e saj po i bashkangjiten ministrive të tjera, siç është edhe sektori i punës që tashmë është në varësi të Ministrisë së Financave. Një pjesë nga buxheti i Ministrisë së Mirëqenies do t'i kalojë Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, ku do të përfshihet edhe sektori i rinisë. Kështu, ministri Alindita Likolla do të menaxhojë një buxhet më të madh se ai i përcaktuar për institucionin që drejtonte më parë, ku shpenzimet e parashikuara kapnin shifrën e 34.7 miliard lekëve. Edhe ministria Olgerta Manastirliu do të ketë në duar 33.5 miliard lekë të buxhetit të Ministrisë së Shëndetësisë, duke shtuar këtu edhe shumën që do të menaxhojë për kujdesin social, i cili i bashkangjitet kësaj ministrie. Bëhet fjalë për shumën e 21.4 miliard lekëve të parashikuara për këtë sektor nga fondi i 146 miliard lekëve të Ministrisë së Mirëqenies, të cilat do të ndahen mes 3 ministrive. Edhe ministri Damian Gjiknuri duket se do të jetë jo pak i favorizuar, ndërsa do t'i duhet të bashkojë dhe menaxhojë buxhetin e Ministrisë së Energjetikës në vlerën e 3.3 miliard lekëve, por edhe atë të Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës, ku shpenzimet totale të planifikuara janë rreth 31.28 miliard lekë. Ministri Gjiknuri do të menaxhojë një fond rreth 10 herë më të lartë se sa ai që kishte ministria e cila u drejtua më herët nga ai. Edhe ministri Blendi Klosi i Ministrisë së Turizmit dhe asaj të Mjedisit, 2 institucioneve të bashkuara në një, do t'i duhet të menaxhojë buxhetin e 3.4 miliard lekëve të parashikuara për mjedisin dhe një pjesë prej 1.8 miliard lekëve të Ministrisë së Ekonomisë dhe Turizmit. Po kjo shifër është disa herë më e ulët se sa ajo që menaxhonte Blendi Klosi, kur ishte në krye të Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Por çfarë do të bëhet me buxhetin e ministrave që po shkrihen, në duart të kujt do të kalojë menaxhimi i këtyre parave? Shuma e parave që shkoi për Ministrinë e Zhvillimit Urban në fillim të vitit 2017 kapte shifrën e rreth 11.65 miliard lekë. Kjo ministri do të shkrihet ndërkohë që drejtoritë e saj do të kalojnë në varësinë e institucioneve të tjera. Ende mbetet e paqartë se nga kush apo kujt do t'i kalojnë këto fonde. Buxheti i Ministrisë së Integrimit për vitin 2017 është shumë më e vogël e akortuar për institucionet kryesore të qeverisë. Për këtë vit, shpenzimet totale për këtë ministri kapin shifrën e 0.69 miliard lekëve. Kjo ministri duket se do të kalojë në varësi të Ministrisë së Jashtme, edhe pse kjo e fundit nuk e ka ndërruar emrin. Një tjetër ministri nuk do të ekzistojë më si e tillë. Bëhet fjalë për inovacionin dhe administratën publike, e cila tashmë do të jetë thjesht drejtori. Për vitin 2017, buxheti i Ministrisë së Inovacionit dhe Administratës Publike është rreth 2 miliard lekë, i cili në fushën e inovacionit dhe teknologjisë së informacionit përmbledh buxhetin e 4 agjencive zbatuese. Ndërkohë, ministri i Shtetit për çështjet vendore bëri të ditur se shpenzimet për pushtetin vendor për vitin 2017 janë në vlerën e 50.7 miliard lekëve, 20% më shumë se në 2016. Transferta e pakushtëzuar për llogaritet 15.5 miliard lekë, që sipas tij është më e larta në gjithë historinë e fondit të akorduar nga qeveria për KTZ. Buxheti i mbetur për 4 muajt e fundit për pushtetin vendor nuk dihet se nga kush do të menaxhohet. Ministria e Transportit nuk do të ekzistojë si e tillë, pasi u bashkua me Ministrinë e Mjedisit. Edhe Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë nuk do të funksionojë më si institucion më vete. Drejtoritë e saj janë shpërndarë në 3 ministri të tjera. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur disa gazetarë në llogara ku dhe po zhvillon takime informale me ministrat e kabinetit të ri. Ai u shpërgjigjur disa pyetjeve ku spikat ajo që lidhet me dekretin e qeverisë nga presidenti Meta, pasi ky fundit ka paralajmëruar në fushatën e qershorit se nuk do ta afirmos atë. Por Rama nuk mendon kështu, madje ka justifikuar. Gjithkush gabon. Jemi njerëz, nuk jemi robot. Nuk shoh shqetësime, sepse
nuk shoh një potencial aq autodestruktiv si ai që u shfaq në fushatë. Rama foli dhe për shkrirjen e ministrive që drejtoheshin nga LSI. Duket sikur juve keni shkrirë ministrit që i drejtonte LSI-ja. Po jo, sepse për shembull ne kemi drejtuar financat, ekonominë, edhe misionin dhe punën, kështu që nuk është se aty nuk ka lidhje kjo. Po nëse do të ketë takime me opozitarin Basha, ai ka dhënë një përgjigje optimiste, madje nuk ka lëvizur nga opinioni i tij, edhe pse me shaka se kreu i Partisë Demokratike është çun i mirë. Është diskutuar për takim përjashëm, është diskutuar për takim periodik, që mund të jetë i për 2 muajshëm, i për 3 muajshëm, s'ka nevojë për përjashëm. Nëse Lulzim Basha ka bërë një gjë që s'ka lidhje me tradhtin dhe s'ka lidhje me të Partisë Demokratike, është pikërisht marrëveshje. Vazhdoni mendojnë që është djali i mirë Lulzim Basha? Po. Shumë figurat Partisë Socialiste që kanë korrur dhe sukses në zgjedhjet e fundit nuk ishin pjesë e kabinetit qeveritar, dhe për këtë Rama tha se qeveria nuk është si kombëtarja, pasi dhe partia ka nevojë për drejtues të zotë. Me mira maturantu janë drejtuar sot sekretarive të fakulteteve për të bërë regjistrimet në universitete. Në disa fakultete u ndeshën me radhë të gjata, siç dhe na u tha, një situatë e tillë është krijuar për shkak të disa problemeve që pati në orët e para të mëngjesit sistemi online kur merren të dhënat për regjistrime. Kishte pak sepse punonte sistemi, kishte ca probleme të vogla. Shumë maturantë kanë fituar direkt preferencën që kanë renditur të parën dhe kanë më të thjeshtë për t'u regjistruar. Gjuhën frënge. Gjuhën frënge ishte preferenca jote? Po, preferenca ime dhe më doli që randin e parë. Italisht. Ishte preferenca jote? Po, e para. Po, e kemi parë listën e fituesve, kam fituar degën gazetarim. Informatikë ekonomike ishte preferenca jote? E para, po. Ja dole. Po. Fitova informatikën ekonomike dhe ishte ajo që ndoja në fakt. Ndërsa shumë të tjerë kanë fituar degë fort të pëlqyera, por shpresojnë se do të arrijnë të marrin fakultetin e preferuar në fazat e tjera të regjistrimeve. Për frëngjisht. Ka qenë preferenca? Jo e para, por domethënë kam patur një ndër preferencat e mia. Sa do regjistrohesh, po mendon që në fazat e tjera mund të kapësh më të preferuarën, do aplikosh sërish? Po, do riaplikoj. Po kam fituar në italisht. Ishte preferencë e parë? Jo, nuk ishte e para, por ishte një preferencë e katërta. Do vazhdosh? Po, besoj, po. Çfarë kishe të parë? Gjuhë letërsi. Po që zolla historinë, gjithsesi po pres mbase mund të regjistrohem në të ardhmen për të aplikuar te Fakulteti i Shkencave Sociale për Psikologji. Regjistrimet në universitete për fazën e parë nisën sot dhe do të vijojnë deri në 11 shtator, e të gjithë ata që kanë shpresa se mund të mbeten vende bosh, mund të aplikojnë sërish edhe pas datës 15 shtator, mund të çregjistrohen dhe të shkojnë tek dega më e preferuar. Më shumë taksa, më pak blerje. Shqiptarët këtë vit po blejnë më pak online. Këtë e tregojnë të dhënat e fundit nga Instituti i Statistikave, ku vetëm për 5 mujorin janar-maj 2017 u transportuan 182 ton mallra me postë, me një rënje prej 12.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas specialistëve, kjo rënje ishte e pritshme të ndodhte pas vonjes së taksës për blerjet, që kalojnë 22 euro, do t'i duhet i paguajnë 20% tatim mbi vlerën e shtuar si dhe një tarifë doganore në varësi të origjinës së mallit. Në këtë taks shtesë përfshihet tatimi mbi vlerën e shtuar si dhe detyrimet të tjera doganore. Vendosja e taksave u mor si mas nga qeveria pasi blerjet online po shtoheshin muaj pas muaji, duke kapur shifra rekord, shkasolli dhe një rritje të ardhurave të postës shqiptare, po sot situata është përkeqësuar. Një sherr pranë një lokali natë në Sarand ka përfunduar me 3 persona të plagosur. Sipas informacionit të policisë, përplasja me armë zjarri ka ndodhur pasi të rinj kanë dalë nga një ambient nate. Nuk dihen shkaqet dhe motivet e ngjarjes, por 2 nga të plagosurit janë dërguar në spitalin e Tiranës. Ata janë Anton Shyti, 37 vjeç dhe Besi Xhafaj, 26 vjeç. Njëri prej tyre pronar lokali, ndërkohë bashkëpronari i lokalit Fisnik Musa, 35 vjeç, aktualisht ndodhet i shtruar në Sarand. Policia e Sarandës ka ngritur postobllogje në të gjitha rrugët hyrëse dhe dalëse të qytetit me qëllim kapjen e autorëve të ngjarjes. Viktime e korrupsionit. Ky është titulli i gazetës gjermane Tag Zeitung, në artikullin që i ka kushtuar një prokuror shqiptar, që sipas tyre i është rrezikuar jeta dhe ka humbur vendin e punës pasi luftoi mafian. Sipas gazetës, Arben Jorgaqi, prokuror në Vlorë, humbi punën si pasojë e hetimeve dhe fakti që kërkoi arrestimin e disa personave të përfshirë në veprimtari kriminale. Prokurori në Vlorë kishte zbuluar manipulimin e disa dosjeve për truallin e tokës në Bregdet nga kriminal të veshur me petkun e biznesmenit.
dhe pas kërkesës për arrestimin e tyre, mori vërejtje që më pas u pasua me largimin nga puna, mbyll shkrimin nga Gazeta. Një aksident i rënd ka ndodhur në Beltoje, pranë Kryebushatit. Një makinë tip Volkswagen me tar Kosove është përplasur me një Benz ngjyrë të zezë. Nga aksidenti mësohet se ka 3 të plagosur, të cilët ndodhen në Spitalin Rajonal të Shkodrës, por jashtë rrezikut për jetën. Por një tjetër aksident ndodhi në hyrje të qytetit. Një makinë përplasi një grua të moshuar, e cila është në rrezik jete. Duket se përmbytjet në Teksas nuk kanë të mbaruar pasi situata e shkaktuar pritet të përkeqësohet në ditët e ardhshme, pasi niveli i ujrave të sjella nga stuhia e frikshme do të rritet. Shirat kanë arritur në nivelin e pothuajse 1 metër në qytetin e Houstonit, pas uraganit Harvey duke i kthyer rrugët në lumenj. Por meteorologët parashikojnë se dëmësia e shirave do të dyfishohet më vonë gjatë javës. Presidenti Donald Trump ka premtuar ndërkohë ndërmarrjen e veprimeve të shpejta për të ardhur në ndihmë personave të prekur dhe pritet që të vizitojë personalisht Teksasin këtë të martë. Kreu i shtëpisë së bardhë theksoi se ishte përballur me Kongresin sa i takon fondeve, duke paralajmëruar se situata do të ketë një kosto të lartë. Ndërkohë Trump ka aprovuar shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në Louisianën fqinje. Uragani Harvey shkaktoi rrëshqitje toke teksa godiste zonën ditën e premte, duke sjellë shira, nivelet e të cilave janë cilësuar të paprecedenta nga autoritetet. Më vonë ai humbi fuqi duke u kthyer në një stuhi tropikale. Mbi 3.000 persona janë shpëtuar në Houston dhe rrethinat e tij. Bëhet fjalë për qytetin e 4 më të madh në SBA, ku në zonën metropolitane jetojnë rreth 6.6 milion banor. Helikopteret e skuadrave të shpëtimit i evakuan njerëzit nga taracat dhe pallateve dhe shtëpive, ndërkohë 10 vet llogaritet të kenë humbur jetën, 6 prej të cilëve antar të së njëjtës familje. Një infermier gjerman, Nils Högel, i arrestuar në vitin 2015 për faktin se ka shkaktuar vdekjen e 2 pacientëve në një spital në Delmenhorst, është akoma nën akuzë për shkak se ka vrarë edhe 84 pacientë të tjerë. Shefi i policisë Johan Kueme ka pranuar që autoritetet pasi kanë bërë autopsinë mbi kufomat e pacientëve të tjerë, kanë provuar edhe për 84 vrasje të tjera, por viktimat mendohet se mund të jenë shumë më tepër, sepse disa nga trupat janë shumë të dekompozuar. Presidenti Amerikan Donald Trump ka shfuqizuar kufizimet e vendosura nga paraardhësi i tij Barack Obama për pajisjen e forcave të policisë me armatim ushtarak. Urdhëri i ri ekzekutiv lejon pajisjen e uniformave blu me helmeta antiplumb dhe autoblinda. Prokurori i përgjithshëm, Jeff Sessions, deklaroi se urdhëri ka si qëllim përforcimin e sigurisë publike. Vendimi erdhi pas kritikave se policia ishte tejmase armatosur përballë njerëzve të mbledhur në protesta, gjatë të cilëve një adoleshent me ngjyrë i çarmatosur u vra nga një oficer policie i bardhë. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker theksoi sot se Turqia, që po shkakton shqetësime të forta mbi të drejtat e njeriut dhe shtetin e së drejtës, po largohet me hapa gjigant nga Evropa. Juncker deklaroi gjithashtu se dyshon që Erdogan kërkon të shtyjë Evropën, që t'i thotë se kërkon që t'i jap fund negociatave për të shkarkuar gjithë përgjegjësinë mbi Bashkimin Evropian dhe jo mbi Turqinë. Negociatat për aderim të Turqisë në Bashkimin Evropian që kanë filluar në vitin 2005 janë sot në një pikë të vdekur. Shpresa për të luajtur te Interi duket se është sfumuar edhe për këtë sezon për Reimanaj. Sulmuesi i shpresave të Shqipërisë nuk ka mundur të bijë drejtuesit e Interit për të qëndruar me ekipin në këtë sezon dhe sërish të marrë vendimi për ta huazuar atë. Mediat italiane shkruajnë për sulmuesin shqiptar se zikaltërit kanë rënë dakord ta huazojnë lojtarin në ligën e dytë spanjolle të skuadra e Granadas. Aventura e sezonit të kaluar te Pisa në Serie B nuk shkoi si duhet për sulmuesin nga Lushnja, i cili këtë vit ka mundësinë që të tregojë vlerat e tij edhe në futbollin spanjoll për të bindur më pas drejtuesit e Interit që ta rikthejnë në skuadër. Juventus ka arritur më në fund të bëjë të tij mbrojtësin gjerman Benedikt Hövedes. Bardhezin kishin arritur prej kohësh marrëveshjen me lojtarin, por negociatat me Schalke 04 nuk ishin as pak të lehta. Hövedes do të transferohet te Bardhezin me formulën e huazimit, kundrejt 3 milion eurove dhe të drejtën e blerjes kundrejt 12 milion eurove të tjera. Hövedes ishte kërkuar me ngulm nga Allegri për të plotësuar vendin e lënë bosh nga largimi i Bonucci drejt Milanit. Me afrimin e gjermanit 29 vjeçar, merkatoja e Juventusit është pothuajse e mbyllur, ndërsa e vetmja pistë e hapur është ajo e sulmuesit të Lazios, Keita Balde. Këtë të martë vjen edhe zyrtarizimi i Patrick Schick si lojtari më i ri i Romës. Sulmuesi çek zbriti të hënën në mbrëmje në aeroportin e Fiumicinës.
Mëngjesin e së martës është prezantuar në Trigoria, ku dhe ka takuar për të parën herë trajnerin e Romës Eusebio Di Francesco. Shifrat e akordit përbën një rekord më vete për skuadrën e Romës. Çeku do të jetë kështu lojtari më i kushtueshëm në historinë e klubit nga kryeqyteti. Përpara tij rekordin e mbante Gabriel Batistuta, për të cilin Sensi kishte shpenzuar plot 36.2 milion euro kur e mori nga Fiorentina. Roma do të paguajë 6 milion euro për marrjen borxh me të drejtblerje për sezonin e ardhshëm, ku në total do të shpenzojë 42 milion euro për çekun. Një studim i fundit ka zbuluar se injeksionet antiinflamacion mund të ulin rrezikun e sulmeve kardiake dhe mund të frenojnë progresin e një tumori. Studiuesit kanë gjetur se të mbijetuarit e sulmeve kardiake, të cilëve ju është dhënë një ilaç antiinflamator i quajtur canakinumab, kanë mësuar më pak sulme kardiake në të ardhmen. Edhe vdekjet nga tumoret janë përgjysmuar te të trajtuarit me këtë ilaç, që normalisht përdoret vetëm për kushte të rralla inflamatore. Ekipi studiuesve nga Boston testoi mbi 10.000 pacient që kishin mësuar një sulm kardiak. Të gjithë pacientët morën doza të larta statine, sikurse edhe agent antiinflamacion, canakinumab dhe placebo, përmes injeksioneve të kryera çdo 3 muaj. Testi zgjati 4 vite. Për pacientët që morën injeksione canakinumab, ekipi studiues raportoi 15% reduktim të rrezikeve për probleme të mëtejshme kardiovaskulare, përfshirë sulmet kardiake dhe goditjet. Gjithashtu, u vë re se nevojat për procedurat të kushtueshme kirurgjikale u shkurtuan me mbi 30%. Shanset për të dorëzuar kancerit të mushkrive u ulën me 75%. Ekipi studiues nuk i ka kuptuar ende shkaqet. Tashmë studiuesit kanë planifikuar të hetojnë më tej efektet potencialisht mbrojtëse të këtij medikamenti ndaj kancerit. Përdoruesit e media sociale në Kinë po debatojnë duke hedhur dyshime mbi rregullat e reja që kërkojnë platformat e internetit për të verifikuar identitetin e vërtetë të përdoruesit para se të lënë ata të postojnë përmbajtje në internet. Rregullat e reja janë nxjerrë më datën 25 gusht nga administrata e kibernetikës në Kinë. Ato do të hyjnë në fuqi më 1 tetor. Kina tashmë ka miratuar ligjin që u mundson firmave të bëjnë kontrolle identiteti mbi përdoruesit, por udhëzimet e reja mund të kërkojnë që kartat e identitetit të skanohen në internet. Disa përdorues të internetit përshëndeten rregullat e reja si një mënyrë për të luftuar shpifjet dhe mashtrimet. Shumë përdorues të tjerë shprehën shqetësime rreth privatësisë ose rënies pre e autoriteteve. Përdoruesit e tjerë të internetit gjithashtu kritikuan rregullat e reja si ndërhyrëse dhe shtypse nga shteti. Ata thonë se do të ketë më pak zëra kritik pasi fjalimet publike do të monitorohen nga qeveria, e dikush mund të rrezikojë të hyjë në burg me akuzat e përmbysjes së pushtetit shtetëror. Po kështu, përdoruesit kinez shprehen se ky mund të shërbejë edhe si mjet për të zbuluar pasuritë e zyrtarëve, sigurisht nëse këta të fundit të regjistrohen me emrat e vërtet. I